Ok, vjojmë të rikthejmë njërë të konventa e partijës e lirisë për komentuar deklaratë para praket, kryemadhit dhe të metës. Kam kënaqësinë të kemë kolegu Rolan Qafoku. Qafoku, mirë mëgjes, kënaqësinë të kemë të bisedë. Mirë mëgjes, përshëndetje, falenderoj për ftesën. Në kohë këto momente është duke folur zoti Edmond Panariti, shohim po ashtu dhe Ilir Metën që duke konsultuar me Petraç Milon. Detajet fundit për para se të ketë dhe i fjalim e ti. Qafoku, si të duke deklarata e Monike Kryemadhi, deklarata e Ilir Metës? Tini, ajo që unë parashikoj, e them të mënyrë në deste, është që aty o do ketë fitus të mëdhenj dhe humbës të mëdhenj. Është i betej që sigurisht e Ilir Meta po e bënë me Monikën, parasi se çfarë e thot ai në publik, dhe është i basi madh, sepse në rast ai nuk e fiton këtë betej, Partia e Lirisë do mbas shumë. Dhe do shkërmoqet në qoftë se ai nuk e fiton këtë betejë. Qoftë ai e fiton këtë betejë, ai është i bindur me ato që shpreh, vetë ai është i bindur. Ai do ketë fituar një betejë të madhe, por ne nuk mund të përcaktojmë dot cili do jetë aksioni politik i Monika Kryemadhit. Ajo fliste në mreshta, ndërsa zoti Meta i thot gjërat ose jep fakte përgjysëm. Sepse fakti që zoja Kryemadhi aty është e mund të zgjidhet prapë deputete, nuk kuptojnë që ajo e ka marrë okej nga zoti Meta për të zgjedhur deputete. Dhe kjo është një betejë jo e vogël brenda Partisë Lirisë mes dy njerëzve që e kanë mbajtur dhe e kanë themeluar, e kanë ngritur atë parti. Duket qartë që një pjesë e njerëzve janë pozicionuar me zonjën Kryemadhi. Një pjesë e njerëzve janë pozicionuar me zotin Meta. Po pjesa më e madhe me sipas te Qafoku, pjesa më e madhe me kësh, me Metën? Pjesa më e madhe është me Metën, sigurisht, kjo është e dukshme. Ka dhe nga ata që për t'i bërë qefin Metës këndonin këngën për ty atë dhe edhe pse nuk dinin fjalët, ë? Ai ishte një skenë çesharake se zoti Meta e ka kënduar për ty atë dhe thimi se ti ndoshta s'ke qenë gazetari atëre, por ka qenë kolona zonore e fushatës Partisë Socialiste në vitin 97. Jo, nuk kam qenë, nuk kam qenë. Kam qenë kënga kënga për ty atë, ka qenë kolonë zonore e fushatës elektorale në zgjedhjet e qershorit të vitit 1997. Ishte në fakt ajo atë ishte shumë emocionuese fimi, sepse nga ajo shkatërrim që kishte Shqipëria dhe vetëm fjala për ty atë nuk thuaj, kur doli kjo këngë me të vërtetë inspiroi shumë njerëz. Nuk e di sot ajo inspiron Ilir Metën, po inspiron dhe disa që ti mbushin mendjen Ilir Metës që ne jemi me ty. Në fakt ata kanë qenë me ato të radhës, domethënë erë me Ilirin, erë me zonjën me zotin Meta, erë me zonjën Kryemadhi. Dhe për disa kur i shikoj aty edhe në podium, domethënë vinte për të qeshur, domethënë nuk Meta e ndjen atë, prandaj këndonte. Po jo një 2-3 mbrapa Metës që e këndonin për të bërë qefin Metës, për shembull. Okej, po duke rikthyer një herë te deklaratat e Monika Kryemadhit, a është Qafoku që mbien keq me një të rënd lapsit, do largohem, deklaratat e saj ndoshta që paralajmëron largimin nga politika, të dukun tilla që Monika Kryemadhi e mbyll këtu rrugtimin e saj në politik? Po shikoj, duke njohur zonjën Kryemadhi që është një, domethënë, është një grua e shumë energjike dhe nuk është larguar nga politika kur s'ka qenë kur s'ka pasur fare ndikim në politik në kohën e Fatos Nanos, ka kaluar shumë dallg në jetën e saj politike dhe nuk e di, nuk më mbushet mendja që ajo mund të largohet në politika. Fakti që ajo tha unë do merrem me fëmijët, thot kjo më lë të kuptoj që është edhe janë edhe gjëra familjare që ne nuk i dim dhe do abuzonim në qoftë do foshim që unë di këtë, unë di atë. Por pak e besoj që zonja Kryemadhi të rriqet, nuk është natyre e Monikës që të rriqet, as e zotit Meta, prandaj them që betejë është e fort. Por që ajo të rriqet e thot që humba unë tani, për ikin shpit lajenët, nuk është nga to zonja Kryemadhi që ka ruar e gjillën e zgarë, edhe të lajenët, nuk është nga to gra. Zonja Kryemadhi ka bërë betejat më dha në politikë, sigurisht ka bërë dhe gabime dhe ne i dim këto dhe i kemi thënë dhe mua më vjen mirë që i kam thënë publikisht, por nuk është kjo që zoti Meta duhet ta largoj zonjën Kryemadhi kur zoti Meta ka qenë mbështetës i saj. Okej, Qafoku, tashmë do duhet ndjekim Ilir Metën.
sapo ngjit podiumin lirë. Me ata që fokun do ndjekin fjalimin e Metës, do rilidhemi sërish në fund të saj, nëse do jesh disponibël për të komentuar fjalimin e Metës, e vlerësoj shumë. Që fokun, shumë faleminderit për këtë, por do jemi sërish bashkë. Faleminderit shumë që fokun.